Në një kohë kur e gjithë vëmendja e shqiptarëve është e përqendruar në çështjen më të nxehtë politike të momentit, zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, kryeministri Sali Berisha risolli në vëmendje gjatë mbledhjes së qeverisë zhvillimet ekonomike në Shqipëri. Në fjalën e tij përballë kabinetit qeveritar, Berisha deklaroi se kriza ekonomike do të vazhdojë gjatë, por garantoi se Shqipëria i ka mundësitë për të vazhduar rritjen e të ardhurave në buxhet, përmes politikave lehtësuese ndaj biznesit privat. Kreu i qeverisë bëri të ditur se kabineti i ti tij po përgatit një paketë të re për nxitjen ekonomike, në thelb të së cilës është lehtësimi, mbështetja dhe nxitja e biznesit. Kryeministri Berisha ishte kritik me administratën, kur tha se duhet të bëhet gjithçka dhe të merret çdo mas, ndaj atyre që nuk bëjnë detyrën dhe vonojnë përgjigjet ndaj biznesit dhe qytetarëve. Berisha sulmoi edhe modelin ekonomik të propozuar nga opozita, ato të taksës progresive, dhe tha se ai sistem taksimi nuk do të kthehet më, pasi është arkivuar prej kohësh nga shqiptarët. Qeveria tha Kry Ministri, do të jeshtoj në mënyrë të ndjeshme barën e bizneseve në pagesën e tatim fitimit, duke undalur në nismën më të fundit të miratuar gjatë mledhe së këshillit konsultativ të biznesit, e cila pare shikon se tatim fitimi, tashmë do të paguhet njërë në tre muaj dhe jo të gjdo muaj.